Jemi rikthyer në studio pasi ndoqëm sonën e cila ushtriu për drodha aty ne këtu Po të gjithë ne i bëjmë dhe këto rehat. gjërat që bën sona. I bën I Ariola, i bëjmë, bëj po. unë, sidomos Geri i bën Ja këto bëj gjëra. njerë, Arion, se kemi tapetin këtu. Po i bëra me sonën unë tani, s'mund t'i bëj përsëri, Po, pra, se se sa s'është u mirë. ndrova, djersitëm edhe rikthehem përsëri, pastaj ftohem edhe nuk vjen emision 2-3 ditë, e kupton. Edhe pastaj Covid i sheshit. Eksakt, dhe të ftohesh në këtë periudhë nuk është mirë, se kollën e parë që bën, thonë një me Covid, kështu që ta shmangim edhe si opsion. Ke frikë dhe të shtish, tamam. Eksakt, po pikërisht ne bëm këtë hyrje simpatike, nuk e dim se sa ishte, për të lidhur me tematikën në dashëmish, sepse do bëhemi serios, është e vërteta, sepse do flasim pikërisht për Covid-19, do të jemi në një lidhje Skype me doktor Taulant Muka. Mirëmëngjes Taulant, shpresoj të ketë qenë një mirëmëngjes të paktën. Okej, nëse regjia na ndihmon që ne të dëgjohemi tek Taulanti, ti rithemi edhe një herë mirëmëngjes. Taulant na konfirmon nëse na dëgjon, në mënyrë që ta nisim edhe intervistën. Dhe zërin në studio regjia. Po. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Edhe pak audio në studio, ju lutem që ta dëgjojmë mirë doktorin. Duke qenë se je i ri në moshë, të flasim me ti, Taulant? Po, jam shumë dakord. Më mirë Taulanti se sa me Tituj. Shumë faleminderit Taulant. Ne në fakt donim të diskutonim sepse kohët e fundit, ç'është e vërtetë edhe nëpër studio televizive, Covid-19 nuk është më bisedë interesante, që thotë kam filluar dhe kam shmangur, madje edhe mediat e shtypura nuk po flasin më aq gjatë, por që ne sot e kemi lexuar dhe kemi lexuar në lidhje me të dhe ishte me interes për ne të dinim se si është situata. Përsa i përket Omikron, që është edhe varianti më i ri i Covid-19, duket se variantet e reja nuk rreshtin së mbiri. Po, dalja e varianteve të reja është diçka që pritej. Kemi të bëjmë me një virus respirator i cili muton në mënyrë të vazhdueshme, për pasojë sigurisht që ardhja e Omikronit apo ndonjë varianti tjetër sigurisht është e pritshme. Të njëjtën gjë kemi parë edhe me gripin, por atëherë ishim më pak të alarmuar sepse ishte diçka normale. Sigurisht që Omikroni shfaqet që të jetë më i transmetueshëm, po të paktën me të dhënat nga Afrika e Jugut, po shohim që edhe për shembull nga Danimarka apo nga Britania e Madhe, gjithsesi deri më sot duket që shfaqet me një simptomatologji për sëmundshmëri të lehtë. Dhe kjo është diçka optimiste. Dhe për më tepër për vendin ton që sigurisht krahasuar me Afrikën e Jugut, edhe atje ka një përqindje të madhe të popullatës që ka imunitet natyral, edhe Shqipëria mendohet të ketë një përqindje të popullatës të konsiderueshme që e ka kaluar infeksionin, që të mbron si nga rinfeksioni, dhe kur them mbron nuk do thotë që është 100% mbrojtës, po edhe në rast se rinfektohesh e kalon me një sëmundshmëri më të lehtë dhe janë 8%, ka 8% më pak rrezik që të kalosh në komplikacione. E njëjta gjë mund thuhet edhe për vaksinë. Taulant, këto janë shifra që ti po i thua me lehtësi, po që janë shifra shumë interesante. Dhe njerë, që të thotë, ky variant edhe pse u bë dhe është problematik padyshim, nuk qenë kërka aq i rrezikshëm, po përdor un terma më të thjeshtë, ndoshta më korrigjo, nuk që nga aq i rrezikshëm sa që 80% e popullatës është menduar, shqiptare, po flasim këtë rast apo botërore, të mos të ketë pasoja të rënda. E drejtë? Arion që ta qartësoj, ideja është e tillë, sigurisht që popullata ndryshme në botë kanë reagime të ndryshme imuniteti. Disa popullata e kanë fituar imunitetin kryesisht përmes vaksinave, sigurisht janë vendet kryesisht europiane si Zvicra, Gjermania, pasi shkuan në lockdown. Shqipëria zgjodhi një rrugë ndryshe. Kjo për shkak të keq menaxhimit, për shkak të mundësive ekonomike dhe situatës gjeopolitike që vendi jon ka. Dhe mendohet që një përqindje e lartë e popullatës shqiptare ka imunitet natyral, ka dhe një përqindje të madhe që e ka marrë imunitetin përmes vaksinës. Të dy këto faktor janë faktor mbrojtës. Duket që imuniteti natyral në afatgjatë të japi një mbrojtje më afatgjate se sa vaksinat. Imuniteti që merret përmes vaksinës duket ulet përmes kohës, po sigurisht që qëndron dhe çfarë është më e rëndësishme ndaj sëmundshmërisë dhe ndërimit të jetës. Në rast se ne shikojmë të dhënat nga Afrika e Jugut, ndryshe nga vendet perëndimore, po njësoj si vendet e Ballkanit, përfshirë dhe Shqipërinë, ka një përhapje të gjerë të virusit. Kjo për shkak sepse nuk ishte në gjendje ta kontrollonte virusin dhe mendohet që 70% e popullatës atje në Afrikën e Jugut e ka kaluar më parë infeksionin me variantet e mparshme Delta apo Alfa. Ndërkohë që rreth 25% e popullatës është vaksinuar. Dhe ajo që shikohet është që infeksioni aty shfaqet kryesisht me simptoma të lehta,
të paktën në momentin që ne flasim. Ndërkohë që shikojmë një rritje të shtuar të rasteve, numri i vdekshmërisë në Afrikën e Jugut është shumë i ulët. Dhe kjo na bën optimist, e sidomos për vendin tonë, pasi vendi jon ka zgjedhur një rrugë të ngjashme në kontekstin e përhapjes së infeksionit natyral, dhe në rast se Omikroni mund të vi dhe patjetër që do vi dhe në Shqipëri, mund të rritet rrezikshmëria e infektimit, mund të rritet rrezikshmëria e infektimit për ata që s'e kanë kaluar infeksionin, por në rast se e ke kaluar infeksionin, mendohet që sëmundshmëria të jetë më e ulët, në rast se ja vaksinuar, gjithashtu sëmundshmëria të jetë më e ulët. Taulant, të vazhdoj unë të bëj disa pyetje si kurioz që jam. Atëre, ne kemi mësuar në këto 2 vite tani më që variantet e reja dalin. Dhe variantet e reja, me sa po kuptoj, doktor, më korrigjo ti Taulant, po vine gjithmonë më të vakta po bëhen, pra më pak agresive, apo mund të ndodhe një fenomen i kundër, pra Omikroni i cili po rezulto ka më pak agresiv të shndërrohet në diçka të rrezikshme? Varet nga konteksti, sigurisht që ajo është tendenca, kjo për shkak sepse populatat fitojnë imunitet. Mos harrojmë që kur u shfaq SARS-CoV-2 për herë të parë, populatat nuk kishin imunitet. Dhe sigurisht që agresiviteti ishte më i lartë pasi trupi jon nuk i njihte virusin. Ndërsa sot, një përqindje e lartë e popullatave në botë, përfshirë këtu dhe vendin tonë, kanë imunitet, qoftë fituar përmes infeksionit, qoftë të fituar përmes vaksinës. Kështu që do të thotë që rrugtimi i virusit do të jetë duke u zbe? Që do të thotë, do të vi gjithmonë më shumë në rënje, siç e tham, fal atyre që e kanë kaluar në mënyrë natyrale dhe atyre që po vaksinohen. Pikërisht, pasi pavarësisht për shembull, nëse shikojmë ne Omikronin, ka rreth 30 mutacione në proteinën më të rëndësishme që është proteina spike, përmes cilës virusi atakon qelizat. Por ajo që është e rëndësishme është që qelizat tona imunitare, që janë shumë komplekse, më shumë se sa antitrupat për të cilat ne flasim, e njohin virusin. Dhe duke njohur virusin, vazhdojnë luftën, pra e pastrojnë organizmin tonë nga virusi. Dhe në këtë kontekst, çdo mutacion i ri sigurisht që do ketë popullata që do prek, njësoj sikurse gripi çdo vit kishte një sëmundshmëri të caktuar me një vdekshmëri të caktuar, dhe sa më shumë popullatat imunizohen, qoftë përmes vaksinës, që është metoda më e preferuar, por edhe përmes infektimit natyral, sigurisht që variantet e reja që do shfaqen do jenë më debule. Do jenë më të dobët në Taulant, do të jetë e nevojshme që ata që kanë bërë vaksinën të vaksinohen çdo vit? Ne dim që sot ekziston një vaksinë gripale vjetore, që jepet në një treg të gjerë, kush e blen, kush e merr te mjeku familjes, do të jetë dhe do shndërrohet edhe kjo vaksinë e përvitshme? Besoj po, njësoj si gripi edhe SARS-CoV-2 shi muton, dhe rrjedhimisht çdo vit ne do kemi dhe besoj vaksinat e reja që përditësohen për të përballuar variantet e reja që dalin. Nuk jam ndër ata studiues që mendoj që vaksinat do jenë me detyrim, do jenë në formën e këshillimit, edhe besoj që e sheh vaksinimin si një proces të domosdoshëm? Jo në të ardhmen tani. Patjetër, por kryesisht për grupet e rrezikuara, për shembull, për të gjithë ata të cilët janë në moshën mbi 60-65 vjeç, apo çfarëdo lloj grup moshe që ka faktor të shtuar rreziku, si obeziteti, sëmundje kronike, ka sëmundje të inflamacionit, sëmundje të imunitetit, të gjithë këto faktorë të cilët në rast se personi kalon infeksionin, do e vinte jetën e tyre në rrezik. Ka ndonjë grup, le të themi, të cilit ti nuk do t'ja këshilloje vaksinimin? Sigurisht që ka shumë diskutime për sa i përket, le të themi, vaksinimit të fëmijëve. Në momentin që ne flasim, nuk besoj që, sidomos për Shqipërinë, nuk besoj që vaksinimi i fëmijëve duhet jetë i detyrueshëm apo në masë. Kjo për shkak sepse Shqipëria ka një karakteristikë tjetër, ka një popullat e cila ka kaluar në një përqindje të lartë imuniteti natyral, të jep mbrojtje, dhe nga ana tjetër vaksinat duket që për shembull tek meshkujt e moshës në 25-30 vjeç mund të shfaqen dhe efekte anësore të cilat janë të rralla, si inflamacionet e zemrës, perikarditet dhe miokarditet, dhe në rast se njeriu apo e reja e ka kaluar SARS-CoV-2, sigurisht që nuk qëndron domosdoshmëria që ai apo ajo të vaksinohet. Unë po shikoja edhe dënat në Zvicër, sigurisht që vaksina, si për shtrimet spitalore dhe ndrimet e jetës, qëndron efekte në të gjitha grup moshat, por efektin më të madh e kanë ato grup mosha që janë të rrezikuara, që janë moshat mbi 50-60 vjeç, apo dhe që kanë faktor rreziku, ndërkohë që
efekti në popullatët e reja ndihet në nivel minimal, pasi aty shohim shumë pak Covid-i të jetë një faktor rreziku. Dhe prandaj është e rëndësishme në komunikimin publik që të targetohen kryesisht grupet e rrezikuara, pasi në këtë mënyrë ne arrim të parandalojmë sëmundshmërinë dhe ndrimin e jetës tek ata persona të cilët në rast se do infektoheshin të kalonin një Doktor, dhe një pyetje tjetër. Ne këtu në Shqipëri nuk e kemi si procedurë dhe nuk e di pse nuk është vendosur dhe kur do të vendoset. Por me sa di unë, Europa, po marrë për shembull Italinë sepse atë njoh më mirë për shkak se i lexoj lajmet, njerëzit dhe personat që kanë kaluar Covid-in në mënyrë natyrore, pra që nuk kanë, që thjesht e kanë kaluar ndoshta një herë, ndoshta edhe 2 herë, kanë pasaportën jeshile. Pra do të thotë që kanë Green Passin e famshëm italian, ose nuk e di në gjuhë të ndryshme të botës si e cilësojnë. Këtu në Shqipëri nuk është menduar kjo procedurë. Ka një arsye sipas teje, duhet të bërë sipas teje, më thënë, të na japësh pak më shumë info nëse ke padyshim edhe cila mund të ishte rruga më e duhur. Edhe si të duket niveli i vaksinimit në Shqipëri? Ariela, unë personalisht jam kundër certifikatës Covid në aplikimin popullat. Po shohim sot vendet perëndimore si Zvicra, Gjermania, Austria, të cilat e kanë aplikuar certifikatën Covid, nuk është se ka sjellë ndonjë përmirësim në menaxhimin e situatës. Madje shohim për shembull Austrinë është në lockdown, pavarësisht një përqindje të madhe të popullatës që është vaksinuar. Sigurisht që aplikimi në Shqipëri ka qenë gjithmonë një aplikim jo shkencor dhe situata e menaxhimit ka qenë gjithmonë në kontekstin të shohim çfarë bëhet ande dhe të marrim dhe të aplikojmë dhe neve. Në Zvicër, Zvicra për shembull është i vetmi shtet në Europë dhe në botë që të njeh prezencën e antitrupave si certifikat të imunitetit. Dhe besoj që edhe Shqipëria, prandaj është e nevojshme që kushdo që ka kaluar imunitet natyral të jetë vaksina në formën e këshillimit, pasi nuk është e domosdoshme. Sigurisht që këshillimi mund të jetë më i fortë në ato popullata, sikurse e thash, që janë të rrezikuara, dhe aty duhet jetë fokusi kryesor dhe primar me qëllim që dimri që ose muajt që kemi në vazhdim t'i kalojmë në sa më lehtë. Pra, Dhe nga ana tjetër besoj që duhet bërë dallimi të paturit virus prezent në hapësirën nazale, pra në hund, dhe të rezultuarit pozitiv nuk do thotë që je i smur. Pra infeksioni është ndryshëm nga sëmundja. Dhe besoj që tashmë parametrat e vrojtimit të situatës epidemiologjike do të fokusohen te spitalet dhe me aq sa kam vënë në spitalet shqiptare, paktën me numrat 140 të shtruar. Kanë qenë konstante, nuk kemi patur një rritje, numri i rasteve në Shqipëri është në ulje dhe besoj që kjo vjen për shkak të 2 parametrave që është imuniteti natyral dhe vaksinat. Dhe kështu e mbyllim taulan, të falenderojmë shumë për këtë bisedë interesante. Ne realisht morëm shumë informacione, besoj se edhe publiku që na ndoqi në këto momente. Ishte kënaqësi, një ditë mbar. Faleminderit edhe ty.